Selam aleikum, misafirin e radhës nuk e kemi hoqë, po e kemi ish solistin e grupit shumë të njohër TNT, indirori vla për kishare. Mirë se edhe në emisionet. Mirë se gjithë, aleikum selam dhe rahmetullahi berekatuh. Vla i dashër, këtë e din që ju përpara kene qenë një ish rocker, si e kështë komentu, dhe më thonë, prej rock'n'rollit tash në islam. Rokin Rode dhe Islami. Po mirë, unë fillimisht do të ceki disa sene deri sa u mirësha me muzikë. Mendojsha, unë edhe sot mendoj që Rokin Rode është një farë loj jetë, sepse nuk jam pak 28 vjetë të mirësh me një ambient, me një organizim, edhe duke falendëruar Allahun, sot pe sot që ajo ishte pak si një shprastin, i ri edhe fluturojsha, ama më vjetë e pas që një shprastin ishte gjithë cila e përcjet ke ferkion deri në atë moment kur edhe mbarova jetën cilën e jetojshë. Edhe sot shumë malet e kom, thëm, po, jo, për ti prek ata që ende miren me muzike dhe me rock and roll. Po për një me thëm, ajo ishte për mu, tani kër e kuptovat vërtetën, një jetë pa jetë. Ashtu të shpesh kam ceke dhe tani prapë ceke. Ashtu që unë mundojshë të bëj një paralelin të jetoj, të mbaj familjen si duhet, aknej të jom edhe me shok të mi. Nuk shkojshën këto sene. Ose e hupsha familjen, ose në humbje shkoj ke bendi. E tani është një sen të i tjetër qysh. Kam familën afër veti, kam jetë me pjot kuptime dhe me... Jam njeri më në fundë se më jaftë. Shkojsha kam mos se u kësejsha gjithë me qatë shprastin cilin e mbojsha une me cilin thashë. Në ashtë në atë kohë nuk e kuptojshë, ama me vjetë, cilat imbojshë, me veti, e kuptojshë që përni me është është. A është e mund që me mërkon edhe rokera dhe muslimat? Ja. Së është e mundshme? Nuk është e mundshme. Nuk është e mundshme, sepse për deri sa nuk e ndronë, një njeri shoqërim me cilin unë kreti këm pa shoka dhe na jetojshëm rock'n'rolli kreto ajo okay. Ama kër hina me islam, kër ja nisa me namaz edhe duke kuftu dëgju derset, kër e njoftojsh asenet të cilat une as si këm paramendu as thene, e kuptova që për një men nuk mundesh me kon edhe në karikën e rock and roll edhe me një herë turën me dy karika. Ashtu që e vetëmja porosin dështë është në tjetojmë qatë rock and roll. Ama inshallah në mos me haru kur e kurës kryusin tonë Allahun Gjelishanu edhe sa ma shpejt të qyrin në dvin aty ku duhet në tobe, ta kuptojnë të vërdetën edhe ta kuptojnë një jetë cila shumë, shumë ma e letë se ajo që edhe unë vetë kam mëndu e tani e di që s'ka kur fari jetë atë. Një pritjen e radhës, bashkë një ditë i këshisha komik në YouTube-et të uatë. Edhe komik të kishë
shumë kanë tani mirë, e kom, pse, laule. Më kanë të matë matë, s'ka i kemë anë, s'ka i kemë anë muzikë, laule. Sotama. Në më dohë, në ngajnë, këtë që... Që fa përgjigje vë kështë anë që atina? Për shambull. Therkiu. Edhe internet. Isha këngëtar. Grupit famshëm për në Shqiptari, për një me, shumë i njohur. Por, udhëzimi im në islam e boni që vallahi bilahi, boj be, udhëzimi im e boni që ma shumë dul për 2-3 muaj në fillim sa isha në fillim jetës ime në islam nuk di u përmend nështë me disa kong apo diçka TNT-a në përgjithësi edhe fërkishale var për diri sa udhëzimi me boni u bau që tash një bau ku boni një bom, një eksplozim. E tani, paralisht koshin edhe TNT-a, poknej, edhe intervjuat për islam, për sene, edhe gradualisht, une ender nuk e pata asë një album me Ilahia për dishka, po vetëm tregimi im si qysh, jo islami, pse islami, ishte ajo në fillim pak si që një befasi për të gjithë edhe një, o, shkoj mbeti, TNT-a, a ma prapë përthom, mos t'i shkon islami, asë më përmend, shumë dishka pak, jo dishka që unë është tash përdu me nënshmu shok të mida, pa po, që kjo është e vërteta. Edhe që thamë, ata janë krejt njerëz që atë unë shumë i du për hirë të lojtë edhe ljusë allojnë, inshallah që edhe ata të udhëzohen, edhe inshallah ata se të gjithë ata janë muslimanë së pari, njerëz me një perfekcion si cili, si në gjati, si murati, urimi, krejt ata që bashkëpunojshëm edhe punojshëm të bashkë. Por, jeta është të dhe. Ndikush vazhdojnë, ndikush. A kini kontakte me të estradës, edhe me të cilë? Kanë këta avë, këta tira publikë? Unë shpesh takohëm me njerëz nga estrada. Nga ajo, të muzikës populore, zbavice. Edhe, mlerisht mund të them që, vallahi, si cili për atyre kam një respekt sa që më tani. Nuk kam që edhe, në atë kohë s'kam pas, ama tani është një diçka krejt tjetër, po, një respekt i po sa që më tash. Edhe, ose edhe me antarët të grupit, për çdo bajram apo Ramazan, kur dëgjohen ose kur takohen, ata janë në Prishtinë, unë jam Mitrovic, mirë edhe urim, është Mitrovic, po ai me obligimet veta, sene jetën që e ka, me cilën ka vazhduar edhe unë me probleme edhe me jetesën time. Është një knarësi kur po takohemi, sepse kemi çka të thamë njëri tjetrit. Shpesh herë po takohemi për shembull edhe në deti, se unë detin tani shfrytëzoj jo sikur në atë kohë, kur shkojsha brenda muajve bashkë gjatë verës, qershori, korika, apo ngushti, po shkojnë në maj ose fillim qershorit edhe në shtator, ku nuk ka mo njerëz, sepse islami më detyron ashtu shkoj me familjen time, të pushoj, edhe pushoj bashk me plosjale, ashtu të pushim, sepse pushimi që unë e mbojshan në atë kohë me 1 milion njerëz, a mundë të bëhët si fjallë pushim. Jo, edhe aty ku të putakohemi, pra, po them, jënë qastë kështu të bashk. Në YouTube vërrejte disa komentet kësia,
ti për shembull Ferhiu ka u Taliban, Ferhiu Bo Ara, Ferhiu Mir Teves, ç'ndodhi? Si komente? Mira, ajo është nga ona e atyreve që nuk e njofin fare islamin. Ose thojnë vetës që e njofin, nuk e njofin. Se ta njofsh islamin, nështë ta njofsh Allahun së pari, kryusin ton, me njofsh pejgamberin ton, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Edhe është baza, Kur'ani, fjallë Allahut edhe syneti i pejgamberit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, me cilin na edhe me kemi bazën edhe fundamentin ku pelypim edhe kërkojmë të jemi me një nivel si duhet për ta kënaqë Allahun së pari. Edhe unë nuk është ajo kur farë befasi për mua. Dikush në ashta qatë fjole ka përdorë se prej mlefit edhe prej mërzis, unë e di që shumë njerëz, unë shpesh po më thonë edhe ata më davrë një adin ti që shqiptarin e ki lion shtët edhe e po jo, vallaj jo, në prapi duhet të gjitha ata edhe bilë thonë, bash ata duhet që ta me thonë shqyrë zotit që u pështu se kur kur s'ka vetë në atë kohë deri sa isha s'po duha s'mi përdor ato fjallë me shka u shoshnojsha me shka qëfar jetën e këm pas dhe në me thonë u pështu njëri edhe sot e kemi gjallë se me atë jetë që shjetojsha une nuk di une 70% shoshis nga ajo kohë nuk i kam fare gjallë qaj është. Ashtu që unë i pranoj ato se një mlef, edhe që unë negativisht, ka edhe sharje, më treguam shpesh që shajnë edhe, po, sa shta, është edukata, kultura personale, dikujë, nuk di, së po më shqetsojnë ato se në fare, edhe vazhdoj jetën. Me që këndi tjene rocker, muzika rock, jo që ka nevoj, po është njifet si shëshruje se me duhan, alkohol, droga të ndryshme, të lejta të randa. Nuk përdu me të thamë tash se a ki përdor, a s'ki përdor, po... Jo, une nuk im shef këta sana. Dhe bashk në fillim, intervjus para që i kom pas, intervjistat para që i pata, kam cek disa her që... Ajo ka qenë një sprov për mu, si i ri, kur i përdorësha edhe bojësha budaloqe me në sene, pa normal, jo që tash me thonë, nuk di di shka rronë, unë e gjilponë në kurse humora, ma mërësha, jo ato sene që i përcesën, jo koka, jo sene. Edhe unë në bazën e lypsha ma shumë në alkohol. U pështova nga këto dika me natë të dytën, tretën, patë edhe probleme pak, edhe elhamdulillah me ndihmën Allahut u pështova. Por me alkoholin patë tani problem ku vazhdojsha me natë të ditë të më shoshnu me të tharam. Edhe një vjetë para se e lash alkoholin me ndo sa ta heki njerë duhani. E lash duhanin edhe e pështova pak imunitetin, se rrash total, isha pak një gjendje që brenda mujt, ka 15-20 dit, unë isha me do ftofje, tolifar, gripe, virus, asene, një java dhe dit isha në formë. Puna me cilën unë mirësha muzika, kërkoj ke primeje fuqin, unë nuk e patë mu. Ashtu që njëherë vendosa me duhan, e heka duhanin, edhe kur erdhë puna që mu edhe ato pak fuqi që e patë e humba, vendosa që diçka duhet bëj. Edhe fillimi im në islam ishte bashkë kjo.
unë po sa soj që e pa të em një ferke shalja dhe prendër musliman, kur gjithë tjetër nuk më lidhë ke për islam. Vendosa që ta bën një pushim urgent, një vjeçar, për ta kryer vetën në formë dhe të bëjë diçka me vetë. Po Allah i deshti tjetër qysh, alhamdulillah, edhe duke lënë ishëm me një turnej në Angli, kur u ktheva me 2004 në janar, vendosa që aty du të prë, ndërprej, por me 2005, jo, 2004 të për 2005 nga qena jo, me 2005-2006 në kur vjen viti ri, prapë unë tja maj fërë këshala i vjetë. E jo, Allah i zdeshtë ashtu, po me dëshirën e ati uzoja dhe mu edhe familjen time, alhamdulillah, dhe sot jemi aty ku jemi. Pitja ishte vashmërinë, duhanit, alkoholit dhe drogës, në qëfar mënire e ki përbabu? Si i dhave pun? Ato, në siguri ki pas stres në ato? Ho, normal, pa, është. Unë e thëmë shpesh që qita shërime dhe qita shme mi afruti kush dhët, sigurin e dhjet i dhjet i kështut me njëherë. Se duhani është, mos me fol, edhe për mazi, për rakim, cilën që shvisha akshami, une, vafrojshë akshami, une, veç me ndoj shaku edhe me kënë përshkoj. U afru akshami, une, shtirë ka që, fillimi ka qenë shtirë, po që prapë që shlidhen në fund, vendosja për ta bëj qatë pushim një vjeqar, laf bëjshë vetë me vetë i luftën, qka? Edhe e bona vetë që bilet hytë studio dhe punoj albumin. Edhe ashtu të ishte, albumi i fundit, Lue Belin Lue, për të ikë muhabetit në kafe dhe restorane dhe kamoz, unë e risha në studio. Duhan jo, qysh me pi kafe pa duhan. Ose mas buke. Qysh me bo këto pa duhan, qysh me bo këto pa një goqër, ja, me një lekcim punojsha, koha kalojke, Allah i deshti tani interesimi për islam u bo edhe ma, shtë dhe ajo ishte fuqia me cilin me e përbalojsha çdo ditë ato problemet edhe atë mangësinë e duhanit edhe rakijës. E tani kur në islam tani imsova sana që çka është haram, çka është, e tani shumë ma lehtë e pranova që pështimi im është bash në islam. A dhe më Ramadani edhe ishë këngëtar i njohër, i një shahë të alama, që nuk ka asë një farë përpullë në rock and roll, por islami bashkon të i vlezër, edhe që janë gjallë në ndryshme të vitës për parë. Për Ademin, lanë, të në dashër dhe të respektuar. Ishte punë që shpesh mendojshë për Ademin, sepse më bashkë ashtu qyshë edhe ti tha, që aj me talava, unë krej me rock and roll. Prap, në lidhke, ju nuk jënë që së janë. Aj në restorane dhe unë jam në restorane, aj në halë sportive, unë në halë sportive. Aj, ka jo dvetën, po sa qëresh kur jemi jashtë Kosovës, do nëse në treva shqiptare këtu, po pak në përëndime dhe në për Evropë. Unë e bile mendoj që ai ka pasë edhe ma fështirë. Se e darsën. Ashtu, jo darsënat, edhe jo restare, se unë me rock and roll nuk punojsh aty ku është bakshishi edhe ku është. Ma ofër këm pasë drogën, alkoholin, kretë, a ai më konë dejtë për dejtë aty, pare, pajako, knu, shtu, të bëm, shtu, të... Unë e nështë pak ma letë aty e këm pasë. Edhe elhamdulillah që sot jemi aty ku jemi edhe përsam islami është diçka që nuk mundet për
shkruhet me fjalë bashkë ashtu shkurta po të shka, është bashkë është i jetë, duhet të jetosh Islamin për ta kuptuar bashkë me bazë me Elhamdulillah që jemi. Ndëgjoni le jetë, mire. Po, normal. Nuk jam diçka bash prej atyreve që rrinë në dhënga, ma kam qef, i kam disa ilanijet, cilat i preferoj kështu të dhe kam qef t'i dëgjoj, ose të shpia, ose në makinë kur jam duke u studi. Bile, janë ta ideja që në shpesh takomin e përdorët ma islame, cilat Macedonia i preferon kështu të shumë, Kosova e ndë jo, Sanxhaku, është dika ofër, edhe shpesh jemi me do ideja qyshe shka plasim për me bo një ilahi kështët zbashko, me dhe besoj që duhet me punun në drejtim. Firki, vaj dëshër, pos rock and rollit apo muzikës populore, ekziston një vaj tjetër muzikës, hip-hopi, i cili është shumë i popularizuar në Kosovë, në dy trevat shqiptarë, kene dhe disa rapper që vend tekste islamore, në të shparë. Shtë e mini kësha vante. Po, rapi, për gjithësi, jënë gjithë pak me bundë. Dhe kanë shpesh do porosit mira. Është një djali i rritë në Mitrovic, MC Kresha, apo po tut në mos gaboj nga Presheva, Goldin, po, Goldin, djali cilin bësh po më pëlqen, qësh është të punash, përdorimi instrumenteve, është diçka tjetër, ama porosia, kur flasim pak, edhe mënyra qësh ata, me projnë, po më pëlqen, se qojnë një porosi pozitive në etër edhe në popull, ama ekzistojnë edhe do tjerë, ose nuk di shtash me emën a jonë Shqipëris, po më do këtë ku e qmojnë popullin tonë, ku e zgjojnë Shqiptarin me fjallë të mire, edhe në qatë që do shtë aparat, ekzistojnë edhe ku jonë pak ma, ata që e përdorin pak fjallë pak ma eksplicite, me po, sharje, ashtu, po të bonë më keqë, bashkë ajo është, ajo rebelizmi cili i ka zgjuar dhe bojnë atë buntin e vetë. Nuk di. Unë e bojë dua, inshallah Allah i udhëzon të gjithë ata. Dhe sa më shpejt kuptojnë që Islami është i vetmi që na zgjon edhe na çon aty ku duhet. Ka disa trinë që mendojnë se jetë e mrekullueshme është nëse ki femra, vetura, parti gjitha natë. Si e kështë e nëti këtë që ndrejtë shumicës? Po, unë jam dakord që pse mos me pas makinën e mirë. Unë jam dakord pse mos me pas femrën. Ama në mënyrë, ashtu që jo ta shfryzosh për një natë, apo të kalosh qastet edhe nesër në ashta ose mas 2-3 orve asë se njef ose e haron që egzistoj kje. Edhe aty, elhamdulillah, Islami qënë porosit shumë të fortë edhe shumë të mira. Më pjele, unë e shpesh thamë se këtë pytje më bojnë shpesh e pse ju 4 gratë edhe. Po mënyra tikësh haramit edhe asoj që na që tash e përmendëm makinën, alkohol, femën, mrena, vija, mas 2 ave, 3 ave, dhe gjove, jo, aksidenti, umetu në vranë, 2, 3, 2, shtët, Islami aty me korribu atëzilet, ma vla, sa vjeti ki, 19, 18, po martohu, nuk ka liqë që s'mun dush me pritë, shtu martohu e ki tani, me tonat mirat e ki femën cilë e donë bëhet gruaja jote me cilën e krijon familjen të shëndoshtë. Nuk di,
nështë edhe s'kam bashkë në një përgjigje bashkë adekuate që duhet me nënë sepse është tirë është tema pak nga smuse edhe duhet t'jemi kujdeshëm pak asë mos më ofendu asë mos më ofendu asë një ndarja në islam është bura me bura, gra me gra ka qenë edhe për para në shqiptari tash me islam e kuptova që ajo datan me shekuj e moda e boni që jo bon edhe mu përzi edhe mu bë s'pasam që unë që tash jam se kur në jetë ka e di që bash aty ku nga bu shumë edhe shpesh her kam bë po inshallah duke lutë Allah për Hazabat që ta Se ndëgjoni, kërë në ndëgjoni në shumë, gjëratë të tjë të përgjë, edhe pëse të gjithë janë të mirë, alhamdulillah. Unë jam nga gjemati cili i donë dhe respektonë të gjithë hoxhallarët. Jo, së po themë këtë për një, nuk di që tash, valami i kasaj përgjëtësi, se për një me, jam nga ata që i respektonë edhe i donë të gjithë ata hoxhallartë cilat i njohë, nga to e shqiptare, në Shqipëri, Maqedonie, në Kosovë, Mali, Zi, bile, bile që, shto ditë kur e shfrytëzova me disa lezër, qysh edhe erdhëm këtu në Shkup, ideja jonë ka qenë, unë jesëm nga Mitrovica për në Ulqinë, në Shkodër, Tiranë, Vlorë, Elbasan, poshtë në Sarande, Struge, në Gostivare, erdhëm këtu në Shkop për të mërinë Mitrovicin shala. Nuk di vend që nuk u takum me në një hoqë. Edhe me si cilin hoqë këta vlezër që eshin me mu, dhe eshin me kritiki mardonit edhe, thash po, jonë di samit se të ne kaloj ma shumë kohë, në Mitrovic, Mullaj Kreme dhe Mullaj Nisje, fatmire cilët janë nga qytetim, por për shembol që këtu në Shkup me Hoxhën Bekirin, me Hoxhallar shtu të përgjësi, pra po thëmë, kom qef tjetoj ashtu që shduhet jetën dhe nuk jom nga ata që, e thëmë, jo që kështë Hoxha, e tani mësë diçka që unë ndollë diçka, ose nuk diçka, valoj nuk di une, ja, të gjithë ata ku unë e marë dije, ata jonë për mu dijetarë, unë e i respektoj, diri në atë moment kur kisha jetu që po më thret me diçka gabimisht, po elhamdullah, hoxhallarë tonë me shkollat larta, me shkollime, me magistraturat e doktoratat, unë e ndë nuk e kumpo që jonë duke bo do një ndarja, po do një mendim jo t'i zgudzon kështu dhe, po me tonat mirat edhe shumë shumë i du për hirtë Allah të gjithë atë. Takvi. Allah që përblift për besmare indirurin. Ma për fund një mesaj. Faleminderit edhe juve. Allah që përblift edhe juve për ftesë. Nashta pak jo i përgatitun, ama pak i lodhun. Ju dëshiroj sukses në jetë. Juve në përgjithësi se nun edhe ty personalisht s'kom qka të them, na jemi diçka që gjithë në lidhë, jo në për derëse, jo në për tribuna fetare, ti e njëri cili nuk i lenë sekundat shprasta, po gjithë i aktiv, Allah ishë prelevë së në lajë dhe në shola shikëm i gjithë vetëm për të mirë e për hajë. Amin. Shumë mirë. Në të rishtë, stane në shola.